Good morning, good morning, and happy Halloween, Holy Thursday! Ja ku jemi sot këtu me të 29-in, të cilën jemi duke e bërë një video tjetër kështët dhe të shohim se si do të kalujem edhe sot në këtë dit dhe se si do të jetë edhe kjo dit tjetër kështët. Okej, okay. Që pa humbur ko, po fillojmë dhe të shohim si do t'ja. Unë dua t'ju tregoj që shtët ma ofër, i kam nxjerrë të gjitha këto kështët, dhe Mickey Mouse-in, të cilët do t'a vendosë si vjet për Christmas 2020, kështët, dhe kështët. Shiko se sa bukur, sa mirë, dhe i kam vendosë që të dyja këto, dhe të shohim... Kom vendosën që shtot është në mëngjes, është ora atë 11-10 minuta, por unë sot i kom vendosë shumë më herët këtu, gjona këtu, e kom nxjerë sot edhe këtë me, si babadi imrën që është me hundë, dhe bredhin këtu, dhe këtu kështu. Të shohim se si do të kalim koha sot shumë e mirë, do dalim të hecim në qytet dhe pastaj do të kthehemi përsëri këtu në shtëpi për të parë se si do t'ja bëjmë edhe sot. Kështu pra. Okej, okay, ja ku e kemi një fest këtu të bukur dhe vitit të cilët ja kemi bërë për të festuar dhe më bukur për duket kështu, kështu që ja ku është dyneri im i bukur i mirë këtu dhe i kënë shëmile shumë jami. Pastaj kemi ëmbëlsirën dhe pas ëmbëlsirës të par me Fanta dhe kështu të sosi crackers, si këtu arushat këtu dhe fantastike. E kemi vendosë një film këtu për Christmas dhe holiday dhe shiko se sa bukur këtu e kemi regullu këtë pjesën këtu kështu dhe këtë pjesën këtu kështu të cilët po festojmë. Okej, okay, kështu të ma detajisht nuk ju kam tregu kapelen, të cilën e ku marë vetë ma ditë ju kam tregu, kështu që kapela, shiko se sa e bukur është sa e mirë, e ku marë, si dhe e ku marë këtë pelerinën, shiko se sa e bukur këtë pelerin, po e ku pa që me ditë, dhe shiko se sa e bukur, se sa të mira i ka këtu vizatimet me ylla taman magic, taman si të edhe Harry Potter dhe pomërin shumë bukur, shiko se sa bukur me witch, me jack-o'-lantern, me cat, me bat, me star, me krejt këtu, gjonat këtu, vetëm kryt witch këtu, dhe shumë e bukur kështët, si dhe maska. Edhe maskën këtu të cilët të manë do të vishëm tani për... Halloween për next day. Okej, okay, që këto e kom ble tre, nuk e dija ju kom tregu, shiko se sa e bukur, sa e mirë është, edhe që këto e kom ble tre unazë, shiko se qëfar unazë e bukur dhe fantastike e mirë, shiko shumë e bukur, si dhe këto dyja këto, por kjo shumë po më pëlqen, shumë e mirë, dhe kjo taman për festa, shiko si është misi mask kjo, dhe e njita është kjo këto. Kështu që gjithçka është në rregull këtu. I kemi këtu gjona të mbylla dritaren. Ora është për momentin 14:22 minuta. Edhe shto që e kam vendosur kështu dhe t'ju tregoj tani se kohën jashtë është, kemi kohën e mirë, pa e shini është që ka djeli këtu, shtu, dhe unë i kam vendosën qëto qëto, nuk e di a ju kom të regu, një kohë gjatë nuk kemi bë video, i kom vendosë të tria këtu, po pa më pëlqen me bli edhe një gjatë, një si ghost këtu, si ajo atje që është, po me ghost, ndoshta e bli tash nga fundi, është 5.90 diçka euro, po, e bli, shiko që kjo qëtu, e kom vendosë për sëri këtu, dhe duna ta vendosë edhe këtu I love you Halloween, që tash këtu dit, today, dhe kështot. Eki, i kime të shohim se, kuhan se e kimi ja, edhe që të lule e kimi vendosë këtu, dhe të shohim jashtë.
Shiko se çfarë kohe kemi sot këtu, një kohë të mirë, të kaltër, të ngrohtë dhe kështë shumë bukur, po duket edhe fantastike. Fletat kanë fillu mu vyshk dhe shiko se si po dojnë pamje e bukur. Shikoni fletat të cilat po bin tani fall gjithandej. Shtët, nga kjo pëmën këtë të cilët janë vetëm fillu të vyshken dhe një nga një po bing, kështu që këtu kur fillojnë të bing për me një herë dhe pastaj shko që ati janë mykë dhe që ajo do të bjen e gjitha. Por, shiko, se sa bukur. Ja ku kam përfundu edhe këtu. Të gjitha dhe tani edhe këtu duhet ti presim dhe ti largojmë, që largojmë këtu, si dhe këtu dhe kështu të përfundon edhe garden për si vjet, si kemi pas për summer. Por qëto lule qëto të bukura shumë, vetëm kjo në ka hapin këtu, shikos se sa të bukura, të cilat po hapin non stop tani edhe pse është ftoft, është ndoshta jo minus po edhe ftoft. Shiko, kam fillu edhe një edhe dy këtu edhe tjera të kështët për mi vendu, vetëm e lule është shumë e bukur, shumë e mirë është rritë. Qëto dyja janë dalë këtu, shko edhe një qëto përshua, të ri, dy, tri, të cilat lule kanë dalë, por nuk po mundën më murit. Që kjo qëto si ka përfundu, dhe duhet të largojmë, edhe qëto qëto i ka largu, edhe këtu që kumë pasat, kalamuçin e ka largu, shiko se si janë bërë fleta tani, të cilët janë larguar. Janë bërë gjitha kështu dhe nuk kemi. Wow! Qyre që farë, spider! Sa e modhe! Shumë e modhe! Kështut, edhe këto kanë fillu më vyshk dhe kështut. Shiko se sa bukur po do këtë kje pjesa këtë, së bashku me këtë. Do vendosim edhe këtë dhe duket bukur fantazi kështët dhe shumë bukur përin topi, si dhe mbulesa këtë, si që thash, me këtë kështët. Dhe njerë për ju të regoj kështët, pa këqyrim qitë filmin, edhe kështët. Kështët. Dua t'ju tregoj këtë kushin e djalit të vllait të cilë pëlun, nuk është qaq i shkurt, po kjo mundet më edhe murit më e madhe dhe shiko se sa e bukur i mirë kushi i tina. Edhe kjo këtu, të cilët e kom vendosë dhe shumë bukur e kom rregullu dhe po më pëlqen shumë mirë. Happy Halloween! Dhe tani jemi në kuzhinë dhe që kjo është mishi i bardhë të cilën unë e kam vendosë në ujë edhe për mushkëri. Dhe shiko vetëm ka fillu mushkëri, po si duket ka fillu edhe më shpërthy këto, se po ndrejt, kështë që mishë të bardhë kemi sot për drejt. Okej, ja ku jemi këtu dhe ja ku po përfundojmë këtë video duke shpresuar se do të takohemi përsëri tomorrow. Tomorrow e kemi Halloween Eve dhe pastaj me të 31-tin e kemi Happy Halloween Day dhe kështu që të shohim se si do të festojmë edhe këto dy ditë dhe si do të bëjmë pastaj gjanat kur në November dhe do të fillojmë pastaj me festa taman të fund vitit nga November duke e vazhduar edhe me Thanksgiving. Kështu që tong dhe shihemi tomorrow me Halloween Eve.